Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët përsëri në një tjetër video këtu në kanalin tim. Nëse nuk më njihni akoma, unë quhem Blerje edhe sot do të kemi një video të re. Do ta nisim ditën me pako. Më ka ardhur një pako nga AliExpress. U bë disa ditë që kam porositur disa gjëra, por nuk e di se çfarë ka këtu. Me shumë mundësi do ketë gjëra për bebushin, sepse shumicat e gjërave që kam porositur janë për bebin logan, edhe besoj se do jenë ato. Janë disa pako, 1, 2, 3 pako, 4, 5, që nga goca. Edhe t'i hapim shpejt e shpejt. Këtu poshtë kam një zotëri të vogël që quhet Logan, që po më shikon si i habitur. Edhe uroj shumë që të mos filloj të qaj, sepse është gati nga momenti në moment. Fjeti u zgjua, u knaq me gjumë, po shpresoj edhe i dash të pinte, po shpresoj që të mos acaroj tani. Gjëja e parë është një biberon që kam marrë. Edhe 2 muaj unë do t'i nis ushqimet, edhe ndoshta edhe mund të fillojnë t'i plasin edhe dhëmbët, edhe mendova që të marr këtë gjën, këtë biberonin, që është për të vendosur fruta ose zakonisht fruta këtu brenda. Është me kapak, sapo i hoqa kapakun. Këtu brenda, edhe gjatë thithjes ai mund të marri shijen ose lëngun e frutit, edhe pjesa e ngurtë e tulit ngel këtu brenda. E kam parë në shumë video këtë biberonin, edhe më duk shumë i mirë për ta marrë, për ta provuar. Gjithashtu kam parë edhe që qumshtin e gjirit e fusin e ngrin, për shembull tek ato ku ngrihet akulli, edhe pastaj zemër. Edhe pastaj e vendosin këtu, dhe kur është ajo periudha që fillojnë dhe plasin dhëmbët, bebat duan gjëra sa më të ftohta, që t'i qetësohen mishat e dhëmbëve, dhe fusin qumshtin e gjirit këtu, edhe bebushat e pinë. Edhe mbase të njëjtën gjë do bëj edhe unë. Më duk çik i madh kur e pash në video, por besoj që është masa tamam siç duhet për gojën e një bebi, supozohet 6 muajsh. Se tani është goxha i madh për Logan. Ja, me këto vrimat, edhe unë atje. Edhe bleva këtë gjën, erdhi shumë shpejt. Nice kjo. Kjo më pëlqen. Tani kur ta provoj, do ta shikoj tamam, a do ta preferoj Logan të pi atje, apo do t'i duket si diçka e çuditshme. Hapim një pako tjetër. Po, edhe kjo. Kjo është një mbulesë për t'ia vendosur bebit kur të hajë ushqim. Isha me 2 mendje, ose do t'i merrja një nga ato setet që janë për shembull lug, pirun, çfarë nevojë tasi, ajo gushorja këtu plastik që janë të gjitha ose prej gome më duket se janë ato, që janë të gjitha set së bashku, po pastaj thash besoj që kjo do të jetë më praktike, sepse është më e madhe, edhe bebat nuk është se vetëm bëhen pis këtu, bebat bëhen pis nga mëngët, nga duart, nga të gjitha anët, edhe mendova t'i merrja këtë, që është materiali fësh që sapo ha bebi mund ta lash direkt me dorë, hap të thahet për 10 minuta është e tharë, edhe vendos fut krahët e bebit, edhe kjo pjesa këtu përpara, pas ka dhe një xhep. Pas ka një xhep, ndoshta që ushqimet të bien këtu brenda, ato që bebi do t'i bien nga goja, nuk do t'i haj, edhe në mbrapa ka thjesht të pjesën që kapet tek pjesa e qafës së bebushit. Është kështu domethënë, vetëm për të mbrojtur pjesën para. Tani unë mendoj se kjo do më hyj shumë në punë, edhe do ta bëj tamam siç duhet punën e vet, do më shpëtoj shumë atë lëmshin edhe rrëmujen edhe pistikun që bëjnë bebat kur han buk, por kur ta provoj do t'ua them akoma më mirë. Fillova t'i marr gjërat e ushqimeve që tani, sepse tek AliExpress zakonisht vonohen, por çuditërisht po më erdhën shumë shpejt. Nuk ka shumë ditë që e kam porositur këto. Edhe zgjodha sigurisht ta marr me këtë ngjyrën time të preferuar, që është bezh, brown, kafe, këto tone domethënë të kafes, të nudët që unë i preferoj ashtë shumë, edhe zgjodha këtë dizajnin me arusha, me dërkuca, me gjëra. Jo se Logan kupton arusha dërkuca, po kjo i pëlqeu mamit edhe prandaj e zgjodha. Deri tani janë këto 2 gjëra. Logan po shikon si i habitur tani, thot ç'a thot kjo? Ç'a janë gjithë këto gjëra që ka bler? Kur të rritesh ti do t'i shikosh se çfarë blen mami dhe babi ty. Mirë? Do na japësh lekët pastaj. Do na japësh lekët për gjithë këto gjëra. Kam bler 2 rain cover, 2 mbulesa për shiun, t'i veshim si për xhupave, sepse këtu, përveç se bie shi, ndonjëherë bie edhe shi me erë, edhe shiu me erë është gjëja më e shpifur që ekziston, sepse ti mund të kesh çadrën këtu, po çdo
era ta sjell shiun në të tërë trupin dhe bësh komplet ujë. Edhe zgjodha të blija 2 si këto, një për mua, një për Albanin. Albani sa e pa unë i porosita njërë dhe pastaj i tregova që kam porositur kështu, sa i pa, fa seriozisht e ke do veshim ato unë si veshte, por do ta vesh dhe ai jam e sigurt. Gjëja që më pëlqen më shumë është që është e gjatë deri sa e ka ky? Deri poshtë, po thoj se deri në fund të këmbëve ka kjo tek figura, por nuk e di se sa do na rri neve, do ta provoj pastaj dhe do t'o tregoj. Edhe kjo është gjëja që më pëlqeu më shumë sepse zakonisht jemi mësuar me ato xhupat deri këtu në mes që janë për shiun, okay, ato të mbrojnë, por pjesa tjetër e këmbëve poshtë, Logan mos e prek telefonin please. Pjesa tjetër e këmbëve poshtë është gjithmonë ajo që bëhet ujë, edhe shpresoj shumë që me këtë të na ndihmoj edhe të mos lagemi, sepse për shembull mund të bjerë një ves shiu edhe thua okay, nuk e dua çadrën, po këtu nga momenti në moment ajo vesa e shiut mund të kthehet në një rrebesh shumë të madh shiu dhe të bën ujë. Sidomos unë që dal me karrocë, do më nevojitet patjetër, kam marrë edhe një cover për karrocën, nuk e di nëse është këtu. Do më nevojitet patjetër sepse nuk mund të mbaj dot çadër. Edhe kjo është nice. Mendoj domethënë që është nice, dhe shpresoj që të jetë nice. Që të më mbrojë ti jo ta ke bler kokë. Mbështillet këtu, pjesa e kokës këtu, që nuk shpresoj mos të më bjeri tek hunda shiu, edhe mëngët që i pas ka goxha të gjata, deri kështu. Pastaj do të tregoj se si është edhe nga këmbët. Apo ja, ndale një sekond që të tregoj këtu. Tani kam krevatin, kam bufe, nuk e vizdat më shumë se sa kaq, po base do ta filmoj edhe do t'o tregoj në një moment tjetër. Dhe po përpiqem ta bëj sa më shpejt jetë e mundur këtë pjesën e videos, sepse nuk doja që Logan të qaj. Kam marrë një tjetër siç thash për Albanin, të dy një lloj. Mirë, okay, ti luaj me këtë qesën. Po dëgjohet një zhurmë, më vjen keq, po është Logan që dëshiron të luaj me qeska. Dhe pakoja tjetër, që deshe grisa me, deshe preva me gërshër, është kjo. E di që ndoshta kjo zhurma mund të duket shumë acaruse në video, por kur bën unboxing, shikoni, kjo është një kapele për mua, që është shumë e ngrohtë, hapi çik pluhur. Qa bere, ore na turpërove në YouTube? E bëri me dorë, e akuzova kot. Grisi një gjë me dorë dhe mami ju dëgjua sikur bëret një gjë tjetër, sikur të shpëtoj një gjë. Tash ti. Që nga shumë e mire pare pune, sepse pas ka këto litaret këtu, që mund ta ngushtosh sa të duash. E ngushton e bën kaq, ose e bën të madhe, ja do ta vendos një herë, që ta shikoj se sa të nevojshme kam unë, por më duhet të heq këtë kapsën që kam kapur flokët. Unë i kam shumë bezdi flokët kur më bie në fytyrë. Ka që i kam pasur të pus të kapra në mëngjes, më është krijuar ajo pjesa e harkut këtu. Kjo këtu është zoti Logan. Dash kam çik më të hapur. Këto kapelet janë shumë të nevojshme për në Angli dhe për në vendet ku është ftohtë, sepse unë për shembull kam shumë problem pjesën e qafës, grykën e dua gjithmonë ta kem të mbështjellë, edhe pjesën e kokës. Në qoftë se është erë e ftohtë dhe unë kam kokën jashtë, do më filloj dhimbja e kokës edhe nuk do më pushoj deri nuk e di se sa. Dhe unë jam tip që nuk pi ilaçe, ju urrej ilaçet. Më mirë duroj të më pushoj vetë dhimbja e kokës se sa të pi qetësues, e aq më tepër tani që i jap Loganit për të pirë qumëshgjiri, jo dhe jo nuk pi sikur bëhet nami. Dhe kjo është shumë e nevojshme për në një vend kaq të ftohtë sa Anglia në dimër. Duket kështu. Zëra ta blija. Bi kam pushi më duket. Zëra ta blija në të ngjyrën nude, sepse ju e dini që unë ftes për të ngjyrën, e adhuroj. Logan je duke bërë zhurë mëna. E adhuroj të ngjyrën edhe mendoj që shkon me shumë ngjyra tek veshjet dhe prandaj e zëra kështu. Ju pëlqen apo jo? Më komentoni. Jeni ju vetë tip që mbani këto kapele apo preferoni të mbani kapuç në dimër apo nuk mbani asnjë gjë? Dhe gjëja tjetër, papaja e fundit,
hapim edhe këtë. E cila paska, apo një gjë brenda, që është, kjo është rain cover ose qeska e shiut për karrocën. Bleva 2 për vete, do të thënë 1 për mua, 1 për Albanin, edhe nuk kisha as për karrocën e Dianit, sepse tani që ka ardhur vjeshta, vjen dimri, këtu është pothuajse gjithmonë shi, edhe ku do më nevojitet të dalë, të paktën të marr këtë, ta kem gjithmonë në veten e karrocës. Edhe të mos e vras më lën për shiun. Unë zgjodha një që ishte me zinxhir, sepse dua që edhe kur t'ja hedh karrocës të kem mundësi t'i hap zinxhirin, mos më nevojitet të ngre komplet këtë nga sipër. Kur të dua të t'i jap diçka bebit apo të dion, por mjafton të hap zinxhirin, edhe voilà. Materiali që nga shumë i lezetshëm. Është si nuk e di si do shpjegoj. Që nga një plastik të lezetshëm atje. Dhe është pak shumë kështu. Do hidhet në karrocë në këtë pozicion, që unë do hap zinxhirin këtu edhe kam direkt bebin përpara. Pa patur nevojë që ta heq këtë kështu. Më kuptoni? Pos më kuptoni, më vjen keq. Kur ta vendos te karroca, do t'o tregoj edhe këtë. Edhe thoshte që ishte për të gjitha karrocat, shpresoj shumë që t'i bëj edhe timës. Kjo tani për cipi vape, më dirë si të ketë. Edhe këto ishin gjërat që kisha bler. Tani kam shumë gjëra për të rregulluar edhe për të vazhduar me ditën. Dhe ndërkohë që mama po bënte video, kjo zhurma që dëgjonit ju vinte nga ky zotëria i vogël këtu dhe nga këto duart e vogla. Dhe sot bebushi ka për të bërë vaksinat e radhës, që më duket se janë përsëri të njëjta, 2 te këmbët dhe 1 nga goja, mos gaboj, nuk jam e sigurt. I ka pastaj në orën 3, edhe do vemi me Albanin, kështu që zotit Albani vjen herët nga puna, në orën 2, 2:30 është në shtëpi, kështu që do shkojmë bashkë. Dhe shpresoj shumë që të mos i japin temperaturë. Do të thënë, në një farë mënyre duhet i japin temperaturë, sepse aty kuptohet që trupi po lufton me virusin, që ato i kanë vendosur në trup dhe po reagon, por unë e urrej temperaturën. Në qoftë se nuk e keni parë eksperiencën e parë të vaksinës që kishte bebushi loga, nuk kam qëruar një video për këtë dhe arriti në temperaturën 38.3, jo më shumë, shpresoj që të paktën edhe këtë herë të arri deri aq, jo më shumë. Logan, se bën shurmë. A new home for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A new man passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. I feel so alive. As I reach out to the sky. I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. Mirëmëngjesi nga dita tjetër, nga ne dhe nga flokët tona që na bëjnë kështu. Gjatë, duhet t'i kapim bisht piri, ose me kaps. Dhe për qamet nuk i rin këte nga ana tjetër që e ka tull.
Po I rrin këtej. I kanë marrë, dale se u kthe kanë. Ja provoj gjithmonë kështu unë, por I kalojnë më ta, nuk I rrin. Kjo gjufka këtu I rri për pjetë. O zemra ime, të tentojmë t'i bajmë këtej? Mirë fjetet I shpirt? Sa po pive, pse bën ashtu? Ke vetëm 3 minuta që ke pirë. Edhe hapëm që këta se këshim bën. Edhe I kemi kemat këtu. Koni kemat? Neve u zgjuam, u lam edhe u veshëm. E për sot kemi veshur këtë ngjyrën, pavarësisht se kjo ngjyra I përket ditës së enjte dhe sot është e mërkur, këtu çorapet lexojnë enjte, po s'ka gjë, ne I veshëm se na pëlqeu shumë edhe si kishim veshur të kostumin ndonjëherë më duket. Kemi edhe një bluzë për sipër të hapur, si tip hoodie me zinxhir, por dale qimet e mamit këtu. Por nuk e veshim tani në shtëpi sepse është vap. Logan, përshëndeti shokut e YouTube-it. Hi! Zemra ime ti. Remember to wash your hands. Remember to wash your hands. Every time you've been around playing with friends. Remember to wash your hands. Remember to wash with soap. Remember to wash with soap. When you wash your hands after blowing your nose. Remember to wash with soap. And count to 20 at least. Count to 20 at least. Cover your cough and then wash your hands. And always count to 20 at least. Oh, oh, oh. Bring it on, sing along to the hand washing song. Remember to clean your nails. Remember to clean your nails. Every day before you eat your meal. Remember to clean your nails. Remember to wash them all around. Remember to wash them all around. Remember to wash both tops and palms after you've been eating your meal. And count to 20 at least. Count to 20 at least. When you're done going potty, wash your hands and count to 20 at least. Oh, oh. Ka për prap atër me shpëtë nga cmon, ka për prap. It's the fire in the rain. It's the smile within the pain. It's the logic but insane. Hello, nga dita tjetër e këtij vlogut. Jam bërë disa ditë që nuk kam filmuar. Ky vlog është bërë më duket dita tjetër, por nuk jam e sigurt. Për herë të parë po më shikoni mua me syze. Ju kam thënë që në një vlog tjetër që bëra një vizitë për syt edhe më nevojiteshin syze, edhe ja ku jam unë dhe syzet e mia. Edhe do thoni ku I kam bler këto syzet. Këto syzet, skeletin e këtyre e kam bler në AliExpress për vetëm më duket se 11 ose 12 pound. Edhe kur shkova në Shqipëri bëra xhamin atje dhe tani I kam kështu. Më komentoni që ka ty poshtë më shkojnë apo jo, se unë I kam me 2 mendje.
Njëherë më pëlqejnë si më rrinë, njëherë nuk më pëlqejnë. Ky zotëria këtu që po më shkurt flokët mua, Logan. Dada, po ti nuk do përshëndesesh? Dadën e kemi fjalë pak. Kemi dalë, kemi ardhur për herë të parë në një shopping center, në një qendër tregtare në Luton. Nuk kemi qenë asnjëherë këtu, po s'është se po më pëlqen shumë, nuk është ndonjë gjë wow. Dhe kemi marrë kafe, edhe një cheesecake është ky, çfarë është ky? Edhe një kështu, edhe një kafe tjetër dhe ky që po mbahet tek flokët e mi. Don zemra jote kafe të ndonjëherë. Sot është një ditë me shi, edhe me qarlafi sot në mëngjes më thoj, doja t'i ndërroj sot, t'i ndërroj nesër, sepse edhe këto janë punë më vete, nuk është diçka që e nisë dhe mbarove shpejt, por kur i bën vetë është shumë e vështirë, edhe aq më tepër kur ke një bebush të vogël që do t'i bësh me shkëputje, jo thonjë për çdo gjë. Edhe për këtë arsye shtyesa më shumë t'i bëj sot, t'i bëj nesër, e si përfundim mu thyen, kështu që kur të shkoj në shtëpi, unë do të bëj patjetër thonjë sot, edhe kjo dora që do më duket kaq keq, po do t'i ngjis një tips këtu, se nuk kam çfarë të bëj. Shikoni more. Edhe tani që fillon kjo koha në Angli, shi gjatë gjithë ditës, është mirë të dalësh vetëm në qendër tregtare sepse për jashtë është shumë ftohtë, edhe të bjerë edhe shi, fryn edhe erë, edhe imagjinojeni vetë se si bëhesh, nuk është për të dalë. Se mroshim i vogël, si shikon. Logan, mama. është tu para bebit. Ishim pas bebit në fakt. Nuk e pa. Të shikon atje të pasion. Këtu në Luton është plot me shqiptar, plot. Majtas kemi shqiptar, djathtas kemi shqiptar, përballë kemi shqiptar. Edhe andej pas, e sigur që do kemi shqiptar. O, brejti si vogël. Sa ti dalin ato dy dhëmbët, fiksi brejti s'do jetë pastaj. Gëzuar. Me drëme i kocka. O, i helë. I si ka shqyqer me Kjo? Brava, sa i me të shqyqer. Kjo është masa e një macchiato angleze. është dabë. Po, sepse ato që bëjnë në Shqipëri, bëjnë sibër besoj, jo? Po prapë shumë e madhe. Keni parasysh atë çokoladën e nxehtë të zezën që marrim ne në Shqipëri, që këtu s'ka dhe unë vdes për ato dhe s'ka nuk gjej dot. Ai filxhan është. Aq. Se pasaj do më duket kafja më herë vesh më duket tani. Logan. Mommy's baby. Oh, that's so cute. Gishtat në gojë. Për jarë. Hi, mister. Hi. Hi. Mangiai vogël me stë zonë. Po
po rritet shumë shpejt. Po rritet shumë shpejt, o Logan. O njerëz, si ju duket make-upi im? Sepse Albani më tha, qa e bërë kështu, tu s'ke bërë fare make-up, të mirë. Po bërë shumë shpejt. I ke bërë suci panda, tha, i kam bërë suci panda, të zi? Po kështu e bëra vetë. Ti. O Logan. No. E shkule mamit flokët. Ha? Jo të goja, zemër, jo se janë të pistë flokët, nuk vire në gojë. Logan, shikon. Ta? Mommy's baby! I love you! Logan, që për shikon? Është një zonje më shuar këtu, fix në këto pozicion, për balë meje, që nuk e filmoj dot, normalisht. Edhe ajo që është me Logan, sa herë shikon, ku është si ku shikon më që. Këtë e ka bërë me jargë. Të gjitha rrobat i bën kështu tani, kurdra. Edhe harrova t'i merre një kushore, unë që t'ja vija këtu, po e mora kështu çunin sot. Kur të gjitha ato parkimet që janë posaçërisht për prindrit me fëmijë janë të zëna, detyrohesh të parkosh këtu ku gjen normalisht, edhe shiko se sa ngushtë është, dhe mua me zor më nxë karrocën, por nuk mund të rrezikoj ta shtyj më tutje, dhe duhet ta palosim që këtu. Logan e ka kapur damari për të qarë, edhe dora ime shikoni se është tani, i kam dhënë çantën time, edhe po luan me rripin e çantës time. Sepse ndryshe do qaj dhe me do këto që t'ule mbrapa. Dhe ka filluar të vjerë një super shi, një rrebesh. Nuk e di nëse e dëgjoni apo jo, por po bie shumë. Logan, qa ke zemër? Qa ke shpirt? Na, urdhro. Ta? Neve erdhëm në shtëpi, rrugës kur erdhëm, filloi një super rrebesh, o sot nuk e keni iden, këtu rradh herë bie rrebesh, po ky ishte shumë i madh, saqë edhe ato fshirëset e makinës duhet I bëje kështu në 100 e sekondës të lëviznin, sepse ishte mjergull komplet edhe shi shumë I dëndur që me zër nuk shikoje, me zër nuk shikoje, o zot. Erdhëm në shtëpi, Logan ja futi një të qare rrugës, o zot qa të qareje. Derisa u detyrova unë që kalova siç isha brenda në makinë nga sedilja përpara, direkt u hodha pas, pa ndaluar makinën, pa hapur krahun që të zbrisja dhe të futesha në makinë siç duhet nga dera, po direkt u hodha sepse nuk e di, nuk po pushonte për qamet. Thjesht donte gjumë. Ka raste që ai do gjumë dhe grindet para gjumit dhe ma besoni e qara e gjumit që ka shumë herë më e keqe se sa çdo lloj qare tjetër. Qofse qanë për uri, se ka uri, mund t'i japësh qumësht edhe do pi, edhe nuk e heq
gjoksin apo biberonin nga goja. Po kur qanë për gjumë, o zoti ma thani, nuk e di, mbase nuk janë gjithë bebat shu, po Logan këtë pjesën e ka shumë keq. Kur fillon e grindet për gjumë, nejse që cova, sa erdhe me zuri gjumin makinë, detyrova hoqja nga karsita edhe këtu 5 minutat e fundit të rrugës, e zuri gjumi, edhe sa e solla brënda, ndjeu direkt. Neve erdhem, hëngrëm buk, tani unë do të la jenët, ja e shikoni dhe qikat pjatën time aty. Hëngrëm buk, gatuam peshk, e gatoj Albani, sepse e bën më të mirë se unë, ndërkohë që unë vura çunin në gjumë, hëngrëm, pim nga një kafe, folëm me prindrit, edhe tani unë e vura prap Loga në gjumë, sepse njerë në 2 orë fle tani, unë duhet të laj jenët, edhe Albanin e dërgova të më blej një makinë qepse. Më është fiksuar që doja patjetër një makinë qepse, sepse unë gjithmonë kam pasur shumë qef të qep, të krijoj, të bëj gjëra, gjëra të ndryshme. Edhe i kisha qarë kokën, dua një makinë qepse, do blej këtë, do blej atë, të porosis atë. Edhe gjetëm një, nuk e kisha idenë e kësaj markës, tani e pam për herë të parë rastësisht, edhe e hapëm në YouTube, po shikonim një video, më pëlqeu se si qepte, është një makinë shumë e thjeshtë, por do ta blejmë të përdorur. Këtu në Angli, tek Facebooku, ka dalë një opsion që është marketplace, mbase ka dalë edhe në Shqipëri, po kur jetoja unë atëherë nuk dilte, sepse mbaj mend që më thoshte Albani, shiko çfarë gjeta në marketplace X gjë, ndërkohë që unë atje nuk e shikoja dot sepse nuk dilte opsioni Facebookut, mbase ka dalë tani nuk e di, më thoni nëse ka dalë apo në Shqipëri, po është diçka e lezetshme sepse ti mund të shesësh dhe të blesh çdo gjë aty. Kur them çdo gjë, e fut në shitje apo nëse do të kërkosh edhe ta blesh nga të gjitha gjërat e shtëpisë, për vete, për makinën, për të gjitha gjërat. Do të thënë, neve çfarë kemi dashur, e kemi kërkuar dhe ka dalë, ka qenë, nuk ka pasur ndonjëherë diçka që nuk ka qenë, nuk e kemi gjetur aty, pavarësisht kemi bler apo jo, është tjetër gjë. Edhe e gjetëm të përdorur, e kishte 50 pound edhe ja bëri 40 pound Albanit, edhe është në një vend këtu një 10 minuta larg me makinë, vajti Albani ta marri tani, edhe më thër po pres ta kem sepse dua të qep. Konkretisht, çfarë do qep? Nuk e di, se nuk është se kam diçka që ka nevojë të qepet edhe kam lënë aty, nuk mund ta përdor dot, por mendoj që shtëpia gjithmonë ka nevojë për një makinë qepse, sidomos në gocat ose gratë shqiptare që qepin vetë në shtëpi, mendoj se është e nevojshme. Më komentoni nëse juve keni apo jo një makinë qepse në shtëpi, edhe a dini ta përdorni apo jo. Edhe sa të vi Albani, ama tha se më ke qarë kokën, do vetë ta blej këtë, tha mos të më qash kokën, ma dua kështu. Okej, thashun, nuk do të qaj më kokën, më shko më blikte. Edhe vajti tani, po ajo zonja e kishte në gjendje shumë të mirë, e kishte pothuajse të papërdorur fare, me çfarë shkruante atje, edhe foto e dukej që ishte shumë e pastër, shumë e mbajtur, edhe ato të pedales, ato kabullat që futet në prizë, kishte akoma në qesë të pahapura. Kështu që më duke mirë, na pëlqeu. Vajti ta marri, unë të la jenët që kur të vijaj të merrem që me makinën qepse pastaj. Edhe du t'i la jenët, edhe që përpara se Logan të zgjohet. Kështu. Sa po lava jenët edhe Logan po fle akoma, Albani akoma s'ka ardhur dhe më kujtua diçka. Kam parë një ëndër sot në mëngjes ose gjatë natës, po më duket se në mëngjes shumë të shpifur, me gjarprinj ose me nepërka. Më duket se nepërkat janë pak më të vogla, më të holla dhe më të shkurtra nga gjarprinj, sepse shikoja gjarprinj që ishin të holl edhe të shkurtër, sikur unë, Albani edhe çuni ishin duke ecur me karrocë, edhe ato njëherë kapnin për shembull Albanin këtu, jo ta kafshonin, po i rrotulloheshin në përkëmb, edhe ose këtu, edhe njëherë mua, pastaj nga ana tjetër, sikur ishin ne duke kaluar në rrugën tonë, ato ishin siç është trotuari, në anë të trotuarit, sikur t'ishte pak bar, edhe ato që ishin aty te bari, shikoja ca njerëz, zoti mat një ëndër shumë e neveritshme, unë kam fobi gjarprinjt, unë nuk e di se si do reagoja nëse do shikoja një gjarpër, e sigur që 98% mua do mbinte të fikët, vetëm ta shikoja, jo ta prekja, ti afrohesh as bëhet fjalë, po vetëm duke e parë, nuk e di pse i kam shumë tmerr edhe neveri. Edhe kjo ëndra ishte shumë e çuditshme, njëherë që ato ishin punë vetë, edhe shikoja edhe njerëz tjerë që thoshin, ne po nuk e ngacmove, nuk të ngacmon. Ata sikur tek ajo pjesa e barit ku ishin këta gjarprinj, ishte një stol edhe ishin ulur, më duket se 2 gra, mos gaboj, nuk e dija e mbaj mend të mirë apo jo, po më duket se ishin ulur 2 gra dhe këto gra thoshin që po nuk e ngacmove, nuk të ngacmon.
Edhe, o zoti madh, nuk e di, janë ndër shumë e shpifur, e do doja të dija, keni ndonjë informacion çfarë do të thënë kjo, të shikosh që prinj apo këto në përkat apo çfarë drejqin ishin në ëndër. Me sa di unë, dikur kam lexuar që është ose zili ose sherr, por nuk jam e sigurt, nuk e mbaj mend. Nëse dini ndonjë gjë, më komentoni aty poshtë. Ishte shumë e neveritshme, shumë e neveritshme. Edhe kështu, doja t'ua thoja domethënë edhe këtë. Se ndoshta keni ndonjë informacion. S'kam hequr akoma make-upin, po e disa po përtoj. Po sigurisht që do ta heq sepse nuk do flem me make-up. Me sa po pres të vi Albani që të shikoj makinën qepse. Jam shumë e lumtur që mora një makinë qepse, edhe me zor po pres pa e sjell akoma Albani, unë me zor po pres të qep, imagjinoni, aq qef kam. Edhe kam nisur shumë gjëra që një zot e di se kur do t'i mbaroj. Kam nisur gjëra që kur isha shtatzan. Edhe akoma si kam mbaruar. Por është shumë e vështirë me një bebush të vogël. Edhe vetëm mamat që kanë beba më besojnë. Asnjë tjetër. Oh, erdhi! Më ka sjell edhe penj. Thank you, I love you. Nuk I donte ajo gruaja këto? Sa e mora sa, po... Nuk din të ta përdorte? Sa thellë gjylpërën, tha, e mora vesh të që s'jam për të punë. Se kam përdorë, tha. Duket që është shumë e re. Domethënë duke që nga fotoja? Kjo është e re. Po të kam bajtë, tha, Kjo nuk është. e kam përdorë. Hajde ta përdorim bashkë tani, ta provojmë. Thank you, baby! Duket shumë e mbajtur, shumë e re. Ajo ka thyer një nga diçka që vendosësh këtu, më duket është kjo e madhja, që mbahet peri atje. Dhe shpresoj shumë që të ngjitet e të mos krijoj problem në përdorim. Duket shumë e mbajtur. Pavarësisht se është me plur, normalisht. Është kësaj markës këtu. Nuk e kisha dëgjuar asnjëherë këtë markën këtu, derisa tani që e gjeti Albani më tha, gjeta një të tillë. One eternity later. Mirë më ngjesi nga një ditë tjetër. Duket nga sytë e mamit që sapo jemi zgjuar edhe nga flokët, kështu që bëheni sikur nuk I vini re. Zemra, mbaj të dora lodrën. Mbaj lodrën tënde të dora. Na bleu babi një lodër të re. Tregoja pak lodrën tënde, si këtë se na bleu babi. Ha. Ta? U të vdes. Sapo u zgjua dhe biri, e ndërrova, I dhash për të pirë, I fshiva pak fytyrën me një peshqir të vogël nga ato të vetat edhe duart, edhe donte që të fuste peshqirin në gojë. E më ka kapur tani këtu të flokët, po mbahet e flokët e mamit. Kanë kaluar disa ditë që ne nuk kemi filmuar, disa 1-2-3 ditë kanë kaluar, po editoja mbrëm edhe duaj ta postoj sot këtë videon, edhe pash që e kisha lënë tek pjesa ku morëm makinën qepse, edhe ato ditë thjesht kemi përdorur makinën, kemi provuar proceset të gjitha si bënte, edhe më pëlqen shumë, tani do t'u tregoj edhe proceset që kishte. Ja të lë çik birin. Me sa provuam neve atë natë, këto janë të gjitha proceset që bënte makina, edhe më pëlqen shumë sepse I ka kapur shumë mirë. Modele të ndryshme, me qellafi kam bërë të thonjt këto ditë. Ja, këto janë modelet e ndryshme. Pëlqen shumë këto të dyja, më pëlqen dhe këto të dyja. Kjo është një lloj me këtë, por është e punuar në mënyrë të ndryshme që këtu harku është më I vogël e këtu më I madh. Edhe këto pastaj të gelat e tjerë. Edhe kjo është pjesa e peut të sipër me vura jeshile që të bën të dallim, edhe na poshtë I vura një lejla për të parë më mirë edhe për të dalluar ndryshimin mes dy qepjeve. Edhe kanë dalë, më pëlqen, ka dalë shumë mirë, domethënë qep shumë mirë, jo se kam qepur në një gjë wow, po thjesht makina duket që bën edhe është shumë funksionale. E tani nuk e di se çfarë do qep, por me zor po pres të qep. Të justifikoj dhe lekët që e bleva me atë rast. Që mos të rrije shkreta aty të zërplur kot. Kështu ja.
Edhe neve këtu do bëjmë edhe mbylljen, duke ju falenderuar shumë që e keni parë këtë videon. E shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer. E nëse po mos na harroni të na bëni një like dhe subscribe, pasi me këtë gjëra më ndihmoni shumë. Kok pa kreuri mami ti, si mami një lloj. Dhe ktheu këtë logan, bravo. Dhe të kjo video nuk do harrojmë të bëjmë përshëndetjen për Ledin, Klean edhe Ildën. Faleminderit goca që na ndiqni, shpresoj të na ndiqni dhe të jeni gjithmonë aktive tek ne. Edhe nëse ju dëshironi përshëndetjen tuaj, në komentoni emrin aty poshtë, edhe ne do t'ju përshëndesim patjetër të gjithëve në videot në vazhdim. Shiko, edhe floku më rakte, nga që mbaj kokën kështu të rri logan drejt. O zemra ime, ha. Ikëm goca. Shihemi në video tjetër. Se paqim. Bye bye. Bye bye.